Konsiderohet një ndër fshatrat më të bukur të kësaj komune. Por kjo nuk e ka penguar komunën e Gjilanit, që stublinën të caktoj lokacion ku do të groposën kafshët e ngordura. Me këtë vendim, po shprehen të pakënaqur banorët e këtij fshati. Rogjë është dom për neve që i kanë rivaros kafsht atje dhe na nuk i lejojmë me rivaros kafsht. Nuk është e drejtë se fshati Stublin i kanë rregullu disa vikindica, janë jetën si më të mirë, ajri ndotët prej kafshët ngordhëra që i bina nuk i lejojmë me shtijen afër fshatit tonë. S'kina pas që valla mi prunë këtu po të kazoj drejtë. Edhe përna i s'mungin lopt, sa jo s'mungin është. S'mungin përna i s'mungin lopt, edhe s'okon mi prunë këtu pipilinzës këtu. Banorët kanë thonë që s'okon edhe mirë mishti këtu. Se ajo s'mungin, që na përshem e lopt, edhe ne na s'ofin lopt. Shapo do të nana, shapo shka më bënumi, për shëtë lopt. Edhe nga partit opozitare, po e kundështojnë vendimin. Kjo qeverisje tash 8-9 muaj që qeverisë me Gjilanin, gjithë një merë vendime të pa menduar afare, merë vendime adoleshente ashtu si që kemi edhe kryetarë në komunës, kryetarë adoleshent, dhe në këtë rast ka bërë një veprim të ngutshëm pa u konsultu fare me banorët e zonës, por edhe pa u konsultu me qytetarët. Kadriu ka edhe një propozim se ku do të ishte lokacioni adekuat për të groposur kafshët e ngordura. Jam pjesë të cilat lidhen me Novobërdën, apo pjesë të cilat lidhen me Prishtinën, janë vargmalet shumë të cilat nuk janë gati se as të emëruara si fshatra. Një nga ato pjesë do të ishte një zgjidhje shumë adekuate. E nga komuna e Gjilanit japin sqarimet se si erdhi deri tek caktimi i këtij lokacioni. Jam ballafaqone më herët domosdoshmë me lokacionin e parë ku aty kanë reaguar qytetarët për shkak se lokacioni aktualisht që është nuk i përmbush kushtet për groposjen e kafshëve të ngordhura. Mandej është formuar një komision në kuadër të komunës, në kuadër të kryetarit të komunës, i cili është përcaktuar për një lokacion tjetër. Lokacioni i mëhershëm ku asgjësoheshin e groposeshin kafshët në Gjilan ishte në lagjen e Abuxhëve në fshatin Gumnisht.